Bujar Electronics edhe në Prizren, tek Rrethi i Ri prapa Shtëpisë së Bardhë në Bašterhane, me një destinacion modern dhe i kompletuar për zgjidhje të avancuar teknologjike në fushën e klimatizimit dhe sigurisë, ku sipas menaxherit Dionis Dakaj, tashmë në qytetin e Prizrenit dhe pranë jush jemi me një gamë të gjerë produktesh cilësore, si kondicioner dhe sistem klimatizimi nga brendet lider si Midea, Bruno, Hobart dhe Vivax, pompa termike për ngrohje dhe ftohje efikase dhe ekonomike për të gjitha ambientet, kamera sigurie dhe sisteme alarmi për mbrojtje maksimale të shtëpisë apo biznesit tuaj, me teknologjinë më të fundit nga Dahua dhe Wolf Guard. Të gjitha produktet me garancion prej 3 deri në 5 vite. Pas kërkesave të shumta në qytetin e Prizrenit, të cilat na janë bërë për të parë më afër produktet që ne kemi për shitje në rrjetin e klimatizimit dhe kamerave dhe alarmeve të sigurisë, ne tani më është pika tretë e jona, pasi që pari kemi nisur në qytetin e Klinës, pastaj jemi hapur dhe jemi zgjeruar në qytetin e Pejës, dhe tani gjendemi mbrapa Shtëpisë së Bardhë, tek Rrethi i Ri në Bazhdarhane në komunën e Prizrenit, ku më afër mund të vini dhe të shikoni produktet tona të brendit Midea, që është numër 1 në botë për nga klimatizimi, si dhe Bruno, si dhe Vivax. Stafi ynë profesional është i gatshëm t'ju ndihmojë me këshillim të profesionalizuar, instalim dhe mirëmbajtje të pajisjeve. Ne në Prizren kemi punuar kogja shumë edhe më herët, pas kërkesave të klientëve për të parë më afër produktet, tani më kemi hapur edhe pikën tonë. Produktet janë nga më të mirat në botë, të cilat për to ne ofrojna edhe shërbimin e montimit edhe mirëmbajtjen me garancion për 5 vite në secilin produkt që shesim. Bujar Electronics, ngrohtësi dhe freski maksimale me shpenzime minimale, përfiton nga super çmimet në klimat Midea me dizajn modern dhe elegant. Teknologjia më avancuar kombinuar me inteligjencë artificiale për t'ju ofruar ngrohje dhe ftohjen e ajrit 100% sipas kërkesës suaj, gjithnjë duke kursyer energjinë elektrike si kur më parë. Të pajisur me Wi-Fi, e cila mundëson kontrollin nga distanca, gaz ekologjik R32, sistemi vetë pastrimit dhe gjithashtu 3 vite garancion. Na vizitoni në dyqanet tona në Klinë, Pejë dhe Prizren tek Rrethi i Ri prapa Shtëpisë së Bardhë në Bazhdarhane. Ejani dhe na vizitoni në lokacionin ton të ri, Bujar Electronics, teknologji që ju ndihmon të jetoni më mirë. Thjesht i ftoj të na vizitojnë dhe ta shikojnë edhe vetë se çfarë ofrojmë ne. Për informata më të hollësishme mund të kontaktoni në numrat e telefonit 044 271 520, 048 271 520 dhe 049 271 520. Bujar Electronics, teknologji që ju ndihmon të jetoni më mirë.